Heute war so eine Mumie mit Hühnerstab. Das ist gar nicht mit Baum, sondern sie kommen rein. Da ist eine Jena, sie da wird, wo Kodrowet bestieg, ey. Kodrowet. Et aber na, also kann auch, na vier mit, nehmen Zedes. Aber bei Zedes, ich hab auch mehr. Baba ist ja auch, kann auch drei Vasin, vier Vasin, se këto I qesin do tre vazinje, një është ne, a katër vazinje kanë. So që thiren I mërë vetë, kodrë vetë, asë mënë vetë. Të përmojnë tre, të përmojnë tre. Tre, edhe bërëmë vetë kodrë. Bërëmë vetë kodrë. Ta kanë orë katër vazinje prej gjubishtës hausit. Edhe kanë orë sejtë, Në poj. Kumanovës kanë orë sejtë. Dhe në prej aty ytë, kanë orë në semoj. Stanë qitë të firët një vend semoj. Semoj. Po. Aty kanë me dokolive kanë asi, kanë nejtë. Ju kanë iken dokuarë, kanë mojtë kuarë këtë nërë, dhe pejla dokuarë asi. E ju kanë orë për trauge, e I kanë gjithë ku o qesh një asat, e katoni. Aty një për kroni, një për ledine, edhe kanë thonë, vëllohaj, ko ka mirë me orë qëtu. E kanë orë, e kanë maru një kolybe me drona që shtu aty, e kanë maru e mund aty. I kanë të zhiten vërboci edhe për të goci shkitë, kohën e turkit, po madhë shumë që ma që më vrojë në vrojë, kodra vetë edhe I mërë vetë, madhë shumë. Se bajra më vetërë në ku jenë kom shumë shpija tërë, se më bajra në më zë më gjatë përrejtë babajtë, më bajra në më zë të të këta më jenë kom në Ferizaj, kanorë për Ferizajtë më vohë, kanorë në Sërbi, po më vohë për këtërë. Ajo ma odma e vogël e konë I bëja më vijqe. Ma lasë më në vijqe, lavë jënë bravë, dhe vërë të shredi, unë saj këmë një, kamëtër jënë bravë të sabahë vijqe. Pa të janë të asë më në vijqe, po sabahë dhe të thyrë, të rostejnë, të rostejnë, të rostejnë, po. Kamëtër jënë bravë më shë. Qërë s'ka po zdromë për në? Unë nuk e këmë një që ka po zdromë, më shë. E të vëna, Më vrojt, kanë morë, të vërën e kanë morë të punë. A uka, një uki dhe njës, edhe sokori I sedës, jenë konë me shpi në përgatë. Ta, a I seda, të dyrën konë malës të unë, të kodrovi që po, a I dhe njëja dhe seda të lazëm, a gjëtë të tëne, I shka I kanë morë pëtë avërë. E kanë morë, I kanë ditë, në të gjamija, ketë ka 4, e I kanë qutë e burë. Mirë, po të në kanë shku, kanë morën Sokolin edhe ukën për të gojë që kanë morë, vetë centri lishtës. I kanë qitë të gjamija. Bile shikonën, I shikonë të rruta I Sokolin në njëpë. Nëndës vetë, asë e di, kanë dukët në vetë, jetën me shikonë, dhe ajë, po I kanë gjoni 13 vjetë, a ka 14. E kanë morë dhe ato në kanë dhjetë. Po se kanë shkëtërmu zërë, por të në të shku me që u përpjetë, për se së kollu në mujtë me ikë, se mu kanë liru të utë. Fëtë më sikë të I pak thonë. Kur kanë orë të përdojësi aty, e në dorë të mujtë në tajirit një sakafë, I kanë thonë ikë që tu, aj, e kanë bratë, të tëre I kanë bratë që aty, përdojë. E qyre ukës, Ja këmë ditë vërën, ku e ka o, a Sokolit edhe atina tati gjallit, se a di kërkush. Ti kurse I këtë ka shkosh në gjilekarë dhe bërdo këtë ura që I qesin që aty ka shtinë, a ukër për të vohë se ka shtinë, sigurisht.